bërë në Papa Pingo, kështu e ka quajtur veprën e tij më të re, regjizori i njohur Leka Bungo. Një komedi e lehtë ngjarjet e së cilës zhvillohen rreth viteve 70 në një vilë diku në qendër të Tiranës, ku jeton familja e njërit prej heronjve të dy luftrave, asaj të Vlorës dhe Nacional Çlirimtares. Komedia trajton një nga temat më të mbreta shoqërore të kohës, siç është ajo e ndërtimit të familjes së re socialiste. Kjo komedi është ndërtuar shumë kohë për parë, në mëndje. A vitin vit erdi edhe momenti kur duhej hedhur në letër. Andër në Papa Fingo është një komedi e lehtë, një komedi gazmore, do thoshe, një komedi hibrid, ku është gëshetuar karakteri me situatën. Dhe ajo që e veçon nga dramaturgia e kohës që trajton problemet të kohës në cilën ne jetojmë, është sepse ngjarjet e saj zhvillohen rreth viteve 70 gjatë regjimit komunist. Në të vërtet, ajo që tenton të trajtoj tema, konflikti, ngjarjet dhe mesazhi që ka është kryesori, bëjnë fjalë për një marrëdhënie siç ka qenë ajo e periudhës socializmit, ku në Shqipëri ishte diktatura komuniste. Filozofia e ndërtimit, po them nërthojza, e familjes së re socialiste. Kjo është arsye që edhe e kam trajtuar komedinë ato vite. Kam pasur dëshirë, nuk e di sa do arrijet, që tek breziri, cili nuk e ka jetuar të periudhë, të tingëllojnë të vërteta, po qesharake, ato ngjarje që aso kohë e ka ndodhur në familjen shqiptare. Natyrisht, në rrjedhën e ngjarjeve që përshkojnë nga anë dramaturgjike, komedinë, ka edhe episode që ndoshta jo për moshën time dhe bashkëmoshatarët e mi, por për rinin e cila se ka jetuar të periudhë do t'ingëllojmë edhe gati-gati të pabesueshme. Në qendër të kësaj vepre është korrupsioni në format më primitive, që sjell për publikun realitetin e sotëm në situata komike. Me thelb, korrupsioni i një natyre krejt tjetër, por në përmbajtje korrupsion i mirëfill ka qenë edhe aso kohë, është edhe sot. Nëse sot po e marrim që dhe me korrupsion quhet ajo që unë ja për rishfet për të kryer një punë, ose marr rishfet për të bërë një punë, në atë kohë, kërkoj të çfrytëzohej një martesë, një krushqi për të përfituar. Dhe në epiqendër të komedisë është pikërisht ky korrupsion primitiv që ekziston sot, po me një kostum modern. Atë kohë, mamaja, pra ajo që është në këtë komedi është edhe zoti i shtëpisë, kërkon të përfitojë nga biografia e të shoqit, që të shkojë patjetër në ambasadë dhe bën çështë e mundur që të krijojë një familje duke shfrytzuar të bijën që të martohet me nipin e ministrisë punëve të jashtme. Dhe çfarë s'bën, të gjitha përpjekjet e saj, të gjitha situatat që krijohen në komedi janë për të arritur këtë pikësynim. Dhe ky është korrupsioni i mirëfill, por aso kohë kishte një tjetër pet, kurse tani ka një pet tjetër. Për ndihmës regjizore në Astrid Asani, në këtë shfaqje e shkuara i flet të ardhmes. Pari është disa të herë që unë punoj me regjizorin Leka Bungo, që është dhe miku i mingusht. Kam kënaqësi ta them këtë, sepse së bashku me emrin e Lekës lidhet dhe pozitiviteti i një shfaqje dhe suksesi i një shfaqje, gjë e cila është vërtetuar në këto 2-3 produktet e fundit që Dora e regjizorit Leka Bungo ka bërë. Është një subjekt i thjesht, i veçantë,
që i bën fjalë asaj kohë në interesat që ndiqtin familje të ndryshme dhe pa pasur mundësinë ose pa pasur kapacitetin për të gjykuar më lart edhe për të kapur pozicionet në administratën shtetërore më lart, edhe kur si kishin mundësit, naturisht ishin konjunktura që futeshin miqt, gjë e cila pak a shumë është paralelizuar edhe me ditët e sotme. Sot bile është në gamë më të madhe. E shkuara i flet të ardhmes, dhe ashtu sikur se ishte e shkuara do të jetë edhe e ardhmja. Kasti përzgjedhur me shumë kujdes që tashmë ka nisur provat, na kanë zbuluar më shumë detaje për rolet dhe personazhet, për të cilat ata po punojnë që t'i skalisin në sken. Unë luaj rolin e Lirës, vajzës së shtëpisë, është një personazh shumë dimensional, me shumë ngjyra, le të themi që është pika kyçe e historisë, sepse ajo ndryshon rrjedhën e ngjarjeve. Nuk dua të dekonspiroj historinë e shfaqjes, por publiku që do vi ta shikojë do e kuptoj. Më shbyr një propozim nga profesori Leka Bungo dhe lexova komedin, më pëlqeu shumë dhe shumë kënaqësi që të jem në bashkëpunim me një kast të mrekullueshëm aktorësh. Unë personifikoj një djalë të paaft, i cili është ka ardhur nga gjiri i klasës punëtore që pretendon të bëhet këngëtar i operës dhe baletit. Dhe njëkohësisht duke bërë dhe kursin e partisë, pretendon që të iki me specializim në Milano. Domethënë në kontekstin e kohës, në atë periudhë, nëse do të vemi në kohë, atëherë ky personazh domethënë bëhet shumë qesharak. Është një personazh i këndshëm, personazh shumë i bukur, komedia është fantastike. Ne pretendojmë që kjo shfaqje të ngelet në kujtesën e spektatorit dhe ka përcjell dhe shumë humor, sepse ka karaktere, është një komedi fantastike, ka karaktere, dhe në bazë të këtyre karaktereve që po punojnë në këtë vepër, ka situata. Jam shumë i lumtur si fillim që jam pjesë e kësaj vepre, për të në vërtetën, isha e parë që punoj me profesor Leka Bungën, gjithmonë ja kam parë veprat edhe shfaqjet që ka vënë në teatr, por asnjëherë s'kisha punuar. Jam shumë i lumtur që po punoj me profesor Lekën, por gjithashtu edhe me kastin e aktorëve që ka zgjedhur. Roli im në këtë vepër është quhet Teddy, është një djalosh i ri i cili është piktor me profesion. Edhe ndodhi një tërëkëndësh dashurie mes Lirës edhe Lefterit, nipit ministrit që vjen në këtë të jetojë në Papafingo. Dhe bëhet padashur pjesë e një historie aty brenda që përpiqet me të vetën të dalë nga kjo histori. Është një personazh simpatik me disa skena shumë pikante, ku e kam marrë vërtet me shumë qejf edhe po përpiqem të bëj maksimumin tim për të dalë sa më mirë në këtë vepër. Vi nga disa bashkëpunime me profesor Lekën, edhe këtë rol e kam tepër simpatik, një grua ignorante e parsimuar që vjen nga fshati dhe nga që është gruaja e nipit heroit të luftës, përfiton dhe kërkon ofiqe shumë të mëdha për veten, të pamirituara. Kërkon të shkojë ambasadore, ajo me të shoqin. Është një komedi tepër e bukur, komedi situate, rrethana brillante, karaktere të skalitur, Leka ka një pen të artë. Bungo ka ndarë disa nga situatat që do t'jen pjesë e shfaqjes që tregojnë realitetin e kohës së komunizmit për të vëna në skenë në ditët e sotme, janë komika. Në një moment të komedisë është një dialog ku një nga personazhet kthehet nga ushqimorja sepse ka marrë autorizim për të blerë ushqime për të festuar një përvjetor sepse jati është dëshmor dhe në datën 5 maj kur ishte dita e dëshmorëve në Shqipëri, këshillat e lagjeve i jepshin autorizim për të marrë ushqime suplimentare dhe në këto hynte një gjysmë kile vaj kikiriku, një pako kafe, një kile mish viçi, një shishe raki dhe këto bënin, si të thuash, paketën e festës për këtë familje. Tani këto janë komike, kush atër ishën të vërtetë. Cikë nëse ishën të vërtetë fakti që në Rinas, për shumë, kështë e dyqanë berberësh, dhe që njerëzit që vinin nga jashtë me mjekra, ose me museqe, do rrueshin, do qetheshin ndryshe, do ktheheshin me njëtin avion nga kishin ardhur. Tani, kjo është e pabesur, për atër e ka qenë e vërtetë.
Regizori mirë njohur beson se përmes humorit, shfaqja do të arritë të përcojtë publiku mesazhin e saj. Nga puna e drejtanishme, që është faza e parë e punës në Tryezë, kam bindjen që do të kemi ndorë një premier, jo se do bëjmë çuditëra, jo se do bëjmë një shfaqje të zakonshme, jo. Asë kam pasur, asë kam këtë ndonjë, por nga ana tjetër kam një mendim që do kemi një shfaqje profesionale, jashtë vulgaritetit teatral, jashtë jargonit që përdoret hera herës në komedi për të rëmbyrë duartërokitjet e pamerituar nga salla e tjera tjera. Dhe them që duke u ndërtuar me profesionalizëm, falë dhe vullnetit edhe aftësive të kastës së përgjedhur të aktorëve, shpresoj se do t'i arrijmë pikësynin. Në intervistën e dhënë për RTS, Bungo është ndalur edhe tek situata ku teatri është sot, duke kërkuar ndërryen e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit që të marrë sërish në administrim të gjithë teatrot e Shqipërisë. Nuk mund të ri patheksuar, jemi në një kohë kur teatri ka marrë goditje të mbaja në kuptimin administrativ, duke ikur nga centralizimi, pra duke ikur nga monopoli që teatrot i kishë Ministria e Kulturës, e duke u futur në varësi të bashkive, teatrot janë varfruar dhe nga aktorët edhe nga repertori. Teatri repertorit po thuaj se është zhdukur, në përgjithësi teatri mbështetet në shfaqje projekt quhen, cilat kanë një jetë të shkurtër, ndryshe nga teatri repertorit. Nëse do të vijoj kjo situatë, pra nëse nuk do tjetë Ministria Kulturës ajo që do të marrë në dorë teatrot e bashkive, por do t'ja lërë bashkive, besoj që gjendja do shkojë edhe më keq. Sepse për bashkit teatri nuk hyn as tek pika e parë, as tek pika e dytë, po hyn tek ajo që thotë e të tjera. Projekti ëndër në Papafingo është një bashkëprodhim i dy trupave teatrore profesioniste, asaj të teatrit Bylysi dhe Skampa. Premiera e kësaj vepre do të jepet për spektatorët e qytetit të Fierit dhe Elbasanit në prag të festave të nëntorit.